Mundi i tre viteve ju shpërblye këtë të hënë. Pesë ushtarë të komuniteteve jo shumicë në batalionin e partë të forcës së sigurisë morën titullin e nën oficerit tetar. Kjo arritur për të graduarit në kazermën e FSK-s në Gjilan do të thotë shumë. Kjo gratashtu është për mua një forcë për një shtytje për para me avancimin të më tëtar. E një kolegi turkut nga komuniteti sërbë që shtash po mendon për planet e së ardhmes. Plan tjetër e kam gradimi me mëjna i grad tjetër matë ma. Ndërsa Rustem Berisha që u theq me dikasterin në të cilin bëjnë pjesë tetare të rinj, beson se këta janë të gatshëm për detyra të reja. Që me këto kapacitete ekzistuese të shëndrohemi nga konsumusis, nga konsumus të siguris, në ofrus të siguris për gjithë qytetarë dhe me gjithë. Këtë pohoj disa herë dhe i pari i vendit tashim tha që në fjalimin e ti para ushtarve. Me këtë realizojmë aspiratën tonë për një forcë multietnike gjithë përfshirëse, përse me këtë të regojnë dhe një e se është shtepi e të gjithëve. Presidenti nuk unguroj të tregoj dhe shumë pun të kryera që qojnë shëndrimin e kësaj forcë në ushtri. Jemi duke bashkëruar ngusht me NATO dhe partneret tanë që të realizojmë këtë transformim dhe këtë aspirat. Jemi mirë njës për përkrojnë që në është dhenë dhe për besimin që në është treguar. Por kjo ka dishmëri nuk pati të tregoj kur u pyet se kur kjo do të ndodhë. Ka qenë një afat kohër dhe rikundi viti, që ka të rengët aspekt?